Qoftë lëvduar Jesu Krishti, mirë mëngjesi për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Juftojmë në këto momente që të lusim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është shtunë dhe jemi në javën e 17 gjatë vitit liturgjik. Salmet i marrim nga java e parë e psalterit. O hyma e janë ndim. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdioatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës. Amen. Aleluja. Himni. Agimi i vishë qjelit, dita i përshkohet ruzullit, jehon shigjeta e dritës, qahë gjdo tokë rëshqitse. Të bjerë fantazma e natës, të shembet mëkati i mendjes, të shuhet gjdo të merë që soli në ersirë nata fajtore. Në mëngjesa jo e fundit, që shtrirë për dhe e presim, për ne në dritës duket, derisa me këngë bën zhurmë. Atit hy i qoftë lavdia, dhe birit të ti të vetëm, me shpirtin ngushëllimtar, ndër shekujt e amshuar. Amen. Antifona e parë. Sytë e mi zgjohen para rojes së natës për të përsiatur fjalet e tua, o Zot. Psalmi 119, pjesa e 19 e psalmit. Premtimi për mbajtjen e ligjit të Zotit. Me gjithë zemër të thërasë, o Zot, më dëgjo, dhe do t'i mbaj urdhërimet të tua. Klitha drejteje dhe më shpëtoj, që t'i ruaj dëshmitë të tua. Para agimit zgjohem e të thërasë në ndim, shpresoj në fjallën tënde. Sytë e mi zgjohen para rojes së natës, për të përsiatur fjallët e tua. Ma dëgjo zërin si pas më shirë sate, o Zot, e boj të jetoj si pas gjygjit tëndë. U afruan ata që më salvojnë dhja keqës, janë largë nga ligji yt. Por ti, o Zot, je afër, besnike janë të gjitha urdhërimet e tua, që moti di për urdhërimet e tua, se i themelove për amshim. Lavdioatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës. Amen. Sytë e mi zgjohen para rojes së natës, për të përsiatur fjalet e tua, o Zot. Antifona e dytë. Zoti është forca dhe fuqia ime, ai më shpëtoi. Kënga marrë nga libri Daljes, kapitulli 15, himn fitore e për kalimin e detit të kuq. Leti këndojmë Zotit sepse mrekullisht ngadhnjeu. Kale kalorës plandosi në fund të detit. Zoti është forca dhe fuqia ime. Ai veç ai më shpëtoi. Ai është hyji im, atë lavdëroj. Është hyji i atit tim, atë e lartësoj. Zotin askush se mund. Jahve emrin e ka. Qere ushtri të faraonit. Në deti plandosi. Me frymën e felgrimit tënd ujrat u bashkuan, pendu bën valet shkumuese. Thellësit u ngurën në fundin e detit. Thoshte armiku. I sulem pas, do ta zë, do ta ndaj pren. Shpirti do të më ngopët. Do të vringëlloj shpatën, dora ime do t'i vras. I fryve detit e deti i mbuloj. U zhduken si plumbi në ujrat e përfrigueshme. Kush është si ti ndër Zota, o Zot? Kush është si ti i madhërueshëm në shejtri? I tmerrshëm dhe i lavdishëm. Që bën mrekulli? Ti shtrive dorën. Toka i përpiu. Hiri yt e përcolli këtë popull që ti e shpërbleve. I prin me fuqinë tënde në banesën tënde të shenjtë. Do ta shtish dhe do ta mbjellësh. Në malin e trashëgimit tënd. Në banesën tënde të përhershme, që ti vete përgatite, o Zot. Shenjtrore, o Zot, me duar të tua të përftuar. Zoti do të sundoj. Për gjithmonë motë jetës. Lavdioatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës. Amen. Zoti është forca dhe fuqia ime, ai më shpëtoj. Antifona e tretë. Lavdërojë një Zotin o kombe të gjitha. Psalmi 117. Grishje për ta lavdëruar Zotin për dashurinë e tij. Lavdërojë një Zotin o kombe të gjitha. Madhërojë një së bashku o popuj të gjithë. Sepse e madhe është dashuria e tij ndaj nesh, besnikria e Zotit qëndron për amshim. Lavdioatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës. Amen. Lavdërojeni Zotin, o kombe të gjitha.
Lecimi shkurtër man nga letra e dyte e Shën Pjetrit Apostol, kapitulli i parë. Vëlezër, mundohuni ta përforconi për herë më tepër thirrjen dhe zgjedhjen tuaj. Nëse bëni kështu, kurrë nuk do të bini në mëkat. Kështu vërtet do t'ju hapet plotësisht hyrja në mbretrinë e amshuar të Zotit ton, Jezu Krishtit. Përgjigje e shkurtër. E thëra Zotin ti je strehimi im. E thëra Zotin ti je strehimi im. E mira ime në tokën e të gjallëve. Ti je strehimi im. Lavdëoatit e birit të shpirtit shenjt. E thëra Zotin ti je strehimi im. Kënga ungjillore Benediktus, antifona. Shëndriti o Zot ata që gjendën në errësirë dhe në hijen e vdekjes. Kënga e Zakarisë sipas Lukës ungjilltar kapitulli i parë. Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti i hyj i Izraelit, që e pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin ton në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet, sikurse premtoi ka herë me gojë të profetëve të tij të shenjtë, se do të na shpëtoi prej armiqve tan dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëjë mirësinë që ua premtoi etërve tan, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë, e betimit që bëri në të mirën e Abrahamit, atit ton, se do të na bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të çliruar nga duart e armikut, në shejtëri e drejtësi para ti për çdo ditë të jetës sonë. E ti, o djalosh, do të quhesh profeti të Teje të Lartit, sepse do të shkosh për para Zotit për t'ja përgatitur rudhët, për t'a vënë në dijeni popullin e ti, se hyi do t'a shëlboj duke ja falur mëkatet e tia, në saj të zemrës së dashur të hyi ton, që do t'na e dërgoj në pasi prej qjeli djelin, për të shëndritur ata që gjendën në errësirë dhe në hijen e vdekjes, për t'i drejtuar hapa tan në udhën e paqes. Lavdëoatit e birit të shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Shëndriti, o Zot, ata që gjendën në errësirë dhe në hijen e vdekjes. Lutjet e besimtarve. Ta bekojmë Krishtin, i cili deshi të jetin gjashëm e vëlezrit në gjithçka, për t'u bërë për ne të hyjë i meshtari më shirëshëm dhe besnik. Ja drejtojmë lutjen tonë. Në i qelo, Zot, thesaret e dashurisë sate. O Krisht, djeli drejtsis, ti na kesh ndritur me pagzim. Kjo ditë të qoftë kushtuar ty. Në i qelo, Zot, thesaret e dashurisë sate. Sot do të të bekojmë. Dhe emrin tënë do të madhërojmë në gjdo gjë. Na i qelo, Zot, thesaret e dashurisë sate. Virgjëra Marina na jote, me kujdes të dëgjonte dhe zbatonte të fjallën tënde. Drejtoj i sot me fjallën tënde, hapa tanë. Na i qelo, Zot, thesaret e dashurisë sate. Bëj që në shkatru e shmërinë në kësaj bote, ta presim pa shkatru shmërinë qjelore. Që me fe, shpresë dhe dashuri, ta provojmë që tani gëzimin e lumturisë sate. Na i qelo, Zot, thesaret e dashurisë sate. Aty ynë që je në qiell, u shenjtë roftë e mryt, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e sot, na i falë faje tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos në lërë të bijem në tundim, por në lirë nga i keqi. Amen. Të lutemi, bëj o hyj gjithë pushtetshëm, ta shpallim fuqinë e birit tënë të ngjallur, kështu që si kurse morëm pengun e dhuratës, të mund t'i fitojmë në për të dhurata qelore, në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Zotin në bekof në ruajt për qëto së keqje dhe në udheq në jetën e pasosur. Amen.